Prej një jave, qyteti Elbasanit ka marrë vëmendjen mediatike pas skenave të dhunës dhe përplasjeve fizike me protagonizëm politik. Përplasja e agendave mes dy liderëve politik në ditën e verës, solli edhe përplasjen mes simpatizantëve të dy krahëve, duke prishur atmosferën festive në këtë qytet. Prania e politikanëve ka shtuar tensionet mes mbështetësve të tyre, deri në përmbledhje fizike. Ishte kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ai i cili erdhi i pari në qytet, i pritur nga qindra qytetarë me flamuj të Partisë Demokratike në duar, ndërsa vetëm pak pas tij mbërriti edhe kryeministri Edi Rama. Teksa ky i fundit lëviste për të parë nga afër festimet e ditës së verës, përgjatë bulevardit pranë Kalas, u përball me thirrjet Rama ik. Vetë numri 1 i qeverisë u përpoq ta kalonte situatën. Por situata midis simpatizantëve të dy partive u agravua dhe disa prej tyre nisën të konfrontoheshin fizikisht me tyre. U desh ndërhyrja e forcave policore dhe qytetarëve të pranishëm që situata të mos përfundonte me të lënduar. Kryeministri nuk vënoi të hidhte fajin Partisë Demokratike për incidentin e krijuar, teksa shtoi se turma i dukej si qindra kopje të presidentit Meta. Nga ana tjetër, kreu i opozitës Lulzim Basha u shpreh se është Rama ai që shoqërohet nga banditë dhe ishin pikërisht këto që provokonin dhunën. Madje Selia Blu publikoi edhe disa foto të tjera të simpatizantëve të Partisë Socialiste, që sipas saj ishin me precedent penal. Pa u haruar ende kjo ditë, Elbasani mori sërish vëmendjen ditën e djeshme me një tjetër përplasje. Ish deputeti i Partisë Demokratike Luçiano Boçi, bashkë me dy persona të tjerë janë përfshirë në një sherr me biznesmenin e njohur për afërsinë e tij me Partinë Socialiste, Gjergj Luca. Në media u publikuan disa fragmente nga kjo përplasje në Labinot, ku sipas dëshmisë së dy protagonistëve, gjithçka nisi me fjalë dhe përfundoi me grushte e dhunë. Gjithashtu vjet re edhe një telefon celular që bie për tokë, për të cilin mbetet në diskutim se kujt i përkiste. Ndonë se ende nuk dihet arsyeja e vërtetë e përplasjes, të dy palët kanë depozituar padit përkatëse në prokurori. Ngjarja nuk ka kaluar në heshtje. Kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla e dënoi dhunën e ushtruar nga kandidati në listën e Partisë Demokratike, duke theksuar se priste që të reagonte Lulzim Basha me përjashtimin e Boçit nga lista për shkak të këtij akti dhune. Ndërkohë, ish kryeministri Berisha ka zgjedhur që në këtë situatë të shpresë solidaritetin me Boçin, duke quajtur mbrojtje dinjitoze dhe burrërore ndaj agresorit.